mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po flas ai kush? Shh. Kena është tipa plajt. Po flas njerëz. Okej. Ja. O bo tete gjysa, sa o bo dhe ma shumë, kështu që jemi së bashku me Emirin, do ashtu shikues, pikrish, në këto momente, mi ju të regu se qka do të përmbaj platforma televizive disa pri kanaleve të tyre nga data 21 dhe më data 27 nëntor për fshi këto edhe Black Friday. A ka nëjë ofertë? Betat sekret. Dere në ditët e fundit. Sa sekret? Me konë sa ma bombastike. Ok, do të thotë, nuk e kemi atë knajtësirë me zbuluje ekskluzivisht sot, por së të që tjetë sot një javë është vonë. Mirë, po kalonë të këtë programe, që ka të të ketë në doku një? Në doku një, të shtunën, do thonë me 26 nëntorë, është King Tut in Color, është Tutankhamuni, faraoni i Egjiptit, e kam bo dokumentarin me ngjyra tash. Shohim se çka ka jetën e tij, diçka shkurtësh për 40 minuta, sa mundem me pa. Kurse dielën është Notre Dame, katedrala e famshme e cila u përfshin në zjarr në vitin 2019, e shohim do thënë ata që kanë marrë përsi për rindërtu, se çka kalojnë, çfarë sfida. E kam pa. I kam qenë prezente afër saj. Kur u djeg? Masë që u djeg, ajo bo kështu shumë e famshme. E me famshme. Edhe më e famshme, se e kuptohet që ka qenë çdo herë famshme. Po më ndonë, me rujtë sa ma shumë këtë trashëgimi kulturore edhe e kanë këthy në rindërtim. Kështë ndo këtë dytë mërkurën është Wild City, Singapore. Dim se Singapore është një prej vende më të zhvilluara në Azi. Shohim se si kanë arrit me urbanizu këtë vend edhe një të nko me rujtë hapsirat e gjelbëra edhe jetën e ekra të. Të djelen në doku 2 është Turtle Odyssey, është dokumentar për breshkat e detit, e shohim se çfarë sfida ka lënë një breshk e cila sapo den nga vezët, kur lind edhe kur futet deri në det. Në epizod, në seriali ri fillon Titan, është Dom. Hajde, çfarë seriali, është serial turk? Jo, është spanjoll. Spanjoll. Do të thash është Viktor. Këto seriale, a? Po tash ka fillu, ka gja, më konë e në serialit spanjolle. Ka Casa de Papel, mo kanë marrë për pjedzën. Ka marrë për pjedzën. Është një policë, oficer policia, Viktor, i cili ka kushtu të rjetën e ti me ndjek narkotrafiku, ndë me thonë, po, që shtojnë ana për Skenderi del Beteri, djali ti bëhet njëri për kriminelve më të mëdhaj në Brazil. Edhe kjo është një luft mes djalit dhe babës. Zdo të ajte në ora 22, dy epizodat të tjenë blëk. Në djelin është Westworld, fashdën, dhe më thonë, sezoni i dytë, Dolores, por ata që din, këta androidat ose këta robotat kanë fillu me pas në pak vedije, edhe kanë fillu me mind man. Dolores po mundohet me gjithë një mënyrë për me dalë nga Westworld, për me bo këta do të me gjithë perlin e babaj të saj, edhe mi zbulu sekretet e Westworld. Zdo të djelin në ora 22, edhe këto dy epizodat të tjenë. Shumë mirë. Në Prime, nga hana drejt Prime të në ora 19, kemi Ellen Show. Të në halorë. Në kanarë dhe epizodat të reja. Në kanarë dhe epizodat të reja. Së e për gjavë starshme kanë me konë këngëtarja Pink, Bill Gates, Jason Momoa, Jimmy Kimmel, që pashtë e ka një talk show të vetin, edhe Kerry Washington. Nice. Të shtunën në ora 23 dhe Titan Games, është një garë e atletikës, ku burat edhe gratë konkurojnë edhe ka një mundësi mi të kalu disa sfida, se cilat janë projektum nga Dwayne Johnson. Edhe kështu me arritë dire në finale. Shumë atraktive dhe plët adrenalinë. Zotë është unë ora 23 në Prime. Shumë mirë, po dojnë pak pishojmë filmat, kino 1, 2 dhe 3, qëfar do të kemi gjatë 21 dhe më 27 nëntorë? Me 21 të hanën është Old Boy, një burë pas që rëmby edhe u bërgës për 15 vjetë, a i lirohet vetëm për me gjithë vetën se duke ndjekë rëmbysin e ti brenda 5 ditësh. Kurse djelen është Lou, pasi një stuhish për the një vajzë e vogël rëmbehet, nëna e saj i bashkon forcat me një fëqinje, një grua misterioze, e cila i ndihmon me gjithë rëmbysin, po kjo dhe tem i gjenë ato duke zvullu sekretet e ertat në të kaluarën e tyre. Në kino 2, Mërkurën, The Two Faces of January, bët fjallë për një artist mashtrus, gruan e ti edhe një njeri të huaj. Po atyre ju du të më largu nga Athena pasi se njëre për tyre akuzohet se e ka vra një detektiv privat. Është premier, romans, thriller edhe mister. Fanat një minjo. Një minjo. Prantën është premier, Do Revenge, është Drea dhe Eleanor, të dyqika që cilat e bëjnë një shëshni, dhe bjenë dakord me u marë, do thëmë
hakmarje për nga cëmusit e njëra tjetërës. Mm-hmm. Kurse djelin organizet në kino dyshët të Polka King, është një legend lokale e Pesilvanis, Polka është Gjan Liman, është dhe zhvillon një plan për mu pasuru edhe i trondit fansat kuraj për fundën në burg. Në kino tretë mërkurën e kemi një super horror, është Good Night Mommy, Lazrit Benjak këthe e në shtëpin e në nësë tyre pas një kohet gjatë edhe dyshojmë se diçka nuk është në regull. E shojmë se njëra atyre që të në kohës rrenë me një maskë në ftyrë. Wow. Ata bojnë të pa mundërën me i gaj ven edhe filmi e ka një plot twist në fund, kështë që së zbuloj. Kush është ajo me atë maskë në ftyrë, është njëra atyre? Nuk po fuj. Po falë, jo, se e prishët filmi. Së prishët, unë pa e ditë pak, nuk më i me këqyrë një film, pa ditë që ka ndodhë, se që shvillohet. Nuk është interesant. Ok. Mandej. Edhe të premë të nora 21, kjo në treshët Occupation Rainfall, dy vjetë pas e alienet, mbrin në tokë një grup të mbjetuar nga Sydney, tentoj me luftu këtë grup të alienëve. Kjo është gjithë shka që a kena përgadit për javën tjetër, për ma shumë në rrjetet tona sociale edhe në Instagram edhe në Facebook. Faleminderit shumë e mirë, smutëm me dita kemi, as kemi diçka për Black Friday, unë po pres, unë kom e prit, besoj edhe shikusit. Kanë një prit para ofertë dhe që kemi bo, për shkak se veç edhe zbulu data e Big Brother, kur kam e fillu, e kemi do edhe një receiver ma shumë tash, bër, më pas kejtë mundësi me këshyrë dhe televizora. Faleminderit. Faleminderit shumë, detajet do t'i zbulojmë sigurisht edhe javën e ardhshme, meqense po i afrojmë Big Brother, shtëpisë më të famshme që do të ndodhë, që do të jetë pra në vendin tonë në Kosovë, VIP Big Brother Kosova, për herë të parë në vend dhe vetëm në ardhmoshën e po ashtu edhe në Klan Kosova. Faleminderit edhe njëherë mirë. Shansi si gjithmonë. Një mëpë se pohem Big Brother, se u je boj famshëm, du dojnë në mësirë mëngjesit. Së më i më zbulu. Bashta dhe hi. Bashta dhe hi. Kur nuk më shenim në emisore, dyrni që ka diçka. Po të shojmë, Big Brother. Mirë, do është shikua së është koha tani me ndjek një material tjetër të realizuar nga kolegja jona Albiona. Do të shojmë dikimin e zhvillimit të hershëm fizik, krahas ati emocional. Janë disa, disa qërregullime që munden me në ndodhë neve në jetën tonë. Nuk e dim as njerë se që ka konkretisht, po bëhet fjallë, po falë shkencës. Kemi e shumë ullumtimet të ndryshme që mund t'i kuptojmë edhe t'i dëgjojmë edhe përmes këti materiali.